Në konferencën e kryetarëve është tensionuar debati mbi procedurat e miratimit të paketës fiskale dhe projektbuxheti për vitin 2026. Opozita ka kundërshtuar mënyrën e përfshirjes së tetë ligjeve në kalendarin e seancës së 19 nëntorit, duke cilësuar procesin si antikushtetues. Gazment Bardhi, në emër të opozitës, akuzoi mazhorancën se po imponon një ritëm të papranueshëm, duke e vënë në dispozicion vetëm 24 orë për shqyrtimin e dokumenteve voluminoze dhe me impakt të drejtpërdrejtë fiskal. Keni futur në kalendar tetë ligje të paketës fiskale, i keni futur për seancën e nesërme, në shkelje të plotë të Kushtetutës. Këto ligje u janë dhënë deputetëve në datën 14 nëntor dhe kërkoni t'i miratoni nesër. Kjo është e papranueshme dhe hedh në erë çdo procedurë parlamentare. T'u lini vetëm 24 orë kohë për të diskutuar tetë ligje, mund ta bëni vetëm ju dhe nuk e di, kryetar, kush ju shtyn ta bëni këtë, por jua them këtu se kjo çështje do të shkojë në Gjykatën Kushtetuese. Ndërkohë, pavarësisht këtij konflikti, palët arritën dakordësinë për një pikë tjetër të rëndësishme të rendit të ditës, mocionin me debat për situatën e kriminalitetit në vend. Ky mocion, i kërkuar nga opozita, vjen pas raporteve ndërkombëtare që flasin për rritjen e ndikimit të krimit të organizuar në Shqipëri. Ne nuk mund ta shtyjmë, sepse rregullorja përcakton që mocioni duhet të zhvillohet brenda 30 ditëve. Ne kemi dëgjuar institucionet e sigurisë, por mocioni lidhet me qeverinë, pra kërkon të njihet edhe të debatohet mbi masat që ka marrë qeveria. Kërkesa vjen në kuadër të raporteve ndërkombëtare që flasin për rritjen e fuqisë së krimit të organizuar dhe çmoj se është pikërisht momenti që të zhvillohet ky debat. Unë propozoj që debatit t'i caktohet data 18 dhjetor, sepse atë ditë parashikohet një seancë që ka vetëm njoftime dhe diskutime për çështjet jashtë rendit të ditës. Për diskutime, mazhoranca dhe opozita ranë dakord që mocioni të zhvillohet në seancën plenare të 18 dhjetorit me një kohë totale debati prej 120 minutash.